Mirama, përshëndetje, shikues të KlanKosovës. Në zonën B, pas një kohë bukur gjatë në KlanKosova, na kthehet si musafir, por si zëvendës kryeministër, Kujtim Shala. Ai ka pas një rrugë deri te kjo pikë. Dikush thotë se është më i besueshmi i Isa Mustafas, dikush thotë se Isa Mustafa ka shumë nevojën për të. Të tjerët thonë se është i ashpër në atë që deklaron publikisht, por shumë i zorshëm në komunikim të brendshëm në LDK dhe kërkon imësira. Në momente ka marrë fushate në lidhjes demokratike, kur ka pas mas vështiri për debatuar në publik, por ka pas edhe momente kur ka thonë se jam i sigurt që lidhja demokratike do i ftojë zgjedhjet. Natyrisht, edhe një moment ka thënë që unë nuk do të jem në koalicion me PDK-n nëse lidhja demokratike nuk i udhëheq ose nuk e udhëheq qeverinë. Natyrisht që ka lënë një derë në atë që quhet lojën e fjalëve, se ndoshta me PDK-n, por jo me PDK-n nëse LDK-ja nuk e udhëheq. Në përgjithë këtë deklarim ti dhe rrugës ti deri te posti i zëvendës kryeministit, për 1 orë e 10 minuta, sante Kujtim Shala, musafir i zonës B. Kujtim Shala, mirë se erdhe. Mirë se vizita. Atëherë, prej tash tutje, zoti i zëvendës kryeministër dhe ministri i kulturës, besoj që janë tema të cilat do të trajtojmë sante për 1 orë e 10 minuta. Pyetja ime është si po duket të jesh karshi me Hashim Thaqin dhe me Isa Mustafën mes? Tani, vërtet, ne jemi partner në një qeveri, sepse si mas një marrëveshje politike ne kemi një koalicion për të qeverisur. Raporti është i thjeshtë, unë jam kundërshtar i vërtet dhe partner i vërtet. Dhe kundërshtar i vërtet e keni për temat politike dhe partner gjithashtu për temat politike? Për gjithçka. Nuk ke kur gjë personale? Edhe për veprim, jo, as pak, unë me zotin Thaqi vërtet nuk kam një njohje private. Dhe si duket njohja institucionale? Për tani ne kemi nga një funksion aty, vërtet funksionet janë duplifikuara, sepse se cili nga ne drejton nga një ministri të veçantë, një dikaster të veçantë, dhe besoj që jemi tepër të zënë. Funksioni zëvendës kryeministrit ose zyra zëvendës kryeministrit është një zyrë politike dhe kjo është një funksion politik, por punët konkrete se cilin nga ne i bëjmë dhe i udhëheqim në ministri që drejtojmë. Dhe Ministria e juaj Kulturës është me lehtë se sa ajo e zëvendës kryeministrit? Besoj që punët janë konkrete dhe e mendoj se më të vështirë. A i bie që ju i udhëheqni dhe gjithë ministrat e lidhjes demokratike të Kosovës? Jo, i udhëheq kryeministri. Natyrisht që kryeministri ju udhëheq edhe kryeministri ju udhëheq edhe ministrat e PDK-s, po fjala është për ministrat. Një ministër si të gjithë tjerët. Një ministër si të gjithë tjerët. Po. Atëherë, po him në një rrugë se si keni ardhur deri këtu. Regjia nëse është gati, e kemi një deklaratë të zotit Kujtim Shala në zonën e debat, ku thotë se LDK-ja do të ftojë zgjedhjet. Dhe në dy, kjo është deklarata ku Shala thotë se një koalicion me PDK-n nuk do të ishte i dobishëm. Lëshojmë 2 deklaratat dhe kthehemi te biseda gjatë pastaj me shumë pyetje. Unë jam shumë i bindur që lidhja demokratike e Kosovës do të jetë fituese e zgjedhjeve të përgjithshme. Ne po punojmë që të kemi një diferencë solide, që të jemi qetë të ndërtojmë koalicionin, jo që të mbajmë pushtetin, jo që të ushtrojmë, po që të mund të përmbushim programin e lidhjes demokratike të Kosovës, që një koalicion me PDK-n nuk do të ishte i dobishëm, sepse jemi kundërshtar të parë, sepse jemi 2 partitë më të mëdha, dhe e dyta, që për ne është shumë e rëndësishme, ne kemi vrejtje substanciale për mënyrën e qeverisjes së Partisë Demokratike të Kosovës dhe të partnerëve të saj të koalicionit, dhe në anën tjetër që ndoshta është kryesorja për sjelljen e saj politike. Shkojmë edhe me deklaratën e dytë të zotit Shala. Regjia nëse është gati para se të fillojmë ose të vazhdojmë tutje bisedën.
që një koalicion me PDK nuk do të ishte i dobishëm, sepse jemi kundërshtar të parë, sepse jemi dy partit më të mëdha, dhe e dyta, që për ne është shumë e rëndësishme, ne kemi vërejtje substanciale për mënyrën e qeverisjes së Partisë Demokratike të Kosovës dhe të partnerëve të saj të koalicionit, dhe në anën tjetër që ndoshta është kryesorja për sjelljen e saj politike. Atëherë, zoti Shala, e nisëm me këto deklaratat, nëse ju kujtohet ka qenë dikun shkurti ose marsi, fundi shkurtit, fillimi marsit të 23 janar. 23 janar ka qenë deklaratat kur ju i keni thënë çfarë mendoni, për atëherë çfarë keni thënë? Edhe sot mendoj si atëherë. Edhe sot mendoni si atëherë. Po. Dhe mendimi është se ju keni thënë që nuk ka koalicion nëse nuk e udhëheqni qeveri. Ai ka qenë qëndrimi i Lidhjes Demokratike të Kosovës, vërtet qëndrimi im i cili është personal, unë nuk e di nëse ai përbën një interes publik, po shkon edhe përtej që ne si dy parti kryesore, si dy parti të mëdha në asnjë rrethon s'duhet të krijojmë një koalicion. Ky ka qenë qëndrimi im dhe kjo shpjegon edhe votën time kundër në Këshillin e Përgjithshëm të Lidhjes Demokratike të Kosovës dhe të kryesisë së Lidhjes Demokratike të Kosovës. Dhe vota juaj kundër, megjithatë keni respektuar veten, por njëkohësisht edhe partinë në momentin kur ka vendosur që të hyjnë në koalicion. Unë kam shprehur qëndrimin tim edhe me votë, por Lidhja Demokratike e Kosovës është një parti që ka një kulturë politike të vetën, dhe ajo kulturë politike një gjithmonë mendimin dhe vendimet e shumicës, dhe unë respektoj mendimin e shumicës dhe vendimet e shumicës. Besoj që në partitë cilat zhvillojnë një demokraci të brendshme, gjithmonë numri i kolegëve cilët mbeten pakicë do të subordinohen, kjo s'do të thotë në mendimin qëndrime, por në veprimin e shumicës. Në vendimin e shumicës. Atëherë, zoti Shala, ju keni qenë gati në gjitha negociatat që nga 8 qershori, kur keni futur negociata me akëndënismen, kush ishte iniciatori i kësaj? Vërtet, unë jam bashkuar me vonë, me që ato negociate janë zhvilluar në 2 nivele, ka qenë një nivel politik dhe subjektet politika aty janë përfaqësuar nga kryetarët e tyre dhe nga një ekip i ngushtë. Unë fillimisht nuk kam qenë pjesë e ekipit, jam bashkuar ekipit kur ne kemi filluar negociatat me lëvizjen vetëvendosje, fillimisht si pjesë e ekipit teknik, po me që negociatat morën pak më shumë kohë dhe me që unë koordinoja komunikimin, në disa raste kam qenë pjesë edhe ekipeve politike. Mirë, pse nuk eci si pas jush lani e vlani? Tani është histori politike e njohur, ne patëm një marrëveshje politike në bazë të cilës arritëm të krijojmë një shumicë parlamentare dhe ne kishim parasysh që ne kemi një republikë parlamentare, sepse nuk ai projekt nuk shkoi deri në fund. Unë besoj që mund të shpjegohet nëpërmjet disa veprimeve, të cilat lidhen me disa faza, po si themelori mendoj interpretimet e gjykatës kushtetuese, sa i përket sparim çështjes mandatarit që lidhej me çfarë përcaktohet si shumicë në Republikën e Kosovës, dhe ju e dini që gjykata kushtetuese pati interpretuar si shumicë të parin, që do të thotë shumicën e thjeshtë dhe jo shumicën absolute, çfarë kërkonim ne të interpretohej, duke pas parasysh që ne jemi një republikë parlamentare. Kjo lidhej pastaj edhe me interpretimin se cili është grupi më i madh parlamentar dhe që kishte të bënte me mandatin se kush do të jepte kandidatin për kryetar të kuvendit. Këto janë 2 faza, pastaj erdhi një fazë tretë, e cila u bë pak më sistematike pas marrëveshjes së 10 shtatorit me lëvizjen e vetëvendosje, në cilën u përcaktuan ose u dhanë dhe disa kushte shtesë për mandatim, pasi që ne patëm planuar atëherë, e kam fjalën si koalicion, që të votonim kandidatin e Partisë Demokratike Kosovës, cili do që të ishte ai. Por u shtuan kushte të shtesë me cilat u lat
të kuptohet, unë mendoj edhe sot që ajo është paradoksale, por ashtu vendas, ashtu interpretua që në Kosovë nuk mjafton të kesh shumicën parlamentare, sepse duhen dhe disa kritere shtesë, unë mendoj që ato kritere gradualisht e bën të pamundur atë koalicion. Mirë, si u bë që në një moment të thoni që nuk mundet Ramush Haradinaj të jetë kryeministër me numër të tillë vota dhe Lidha Demokratike duhet ta udhëheq. Ju e kishit bindje këtu edhe pse në një moment keni qenë tolerant dhe keni lejuar që apo ishte taktik për të arritur një qëllim? Jo, besoj qëllim marrëveshja e parë ka qenë e vërtetë dhe ne kemi punuar shumë, kemi investuar shumë disa muaj te ajo. Nuk mendoj që ndryshimi i pozicionit u bë për një moment, sepse ne tentuam gjatë disa muajve që të implementojmë marrëveshjen politike që patëm atëherë me partnerët tanë pas zgjedhor, por ajo nuk funksionante. Qëndrimi i Lidhjes Demokratike të Kosovës është ndërtuar gradualisht dhe nuk është thënë për një herë me që dhe ne gradualisht filluam të kuptojmë që kriteret që lidheshin me mandatarin dhe unë nuk mund të mos e them projektonin një figurë tjetër në krye të qeverisë. Dhe ajo figurë e kishit bindje që do të jetë Isa Mustafa dhe nuk do të jetë dikush tjetër me qenë se nuk u arrit ajo që quaj vlen. Ky është e njohur, ky ka qenë qëndrimi i Lidhjes Demokratike të Kosovës. A kishit rrezikuar shumë me këtë apo ishit bindur se Lidhja Demokratike do të ketë shumë probleme nëse pranon diçka tjetër? Në çfarë kuptim? Në kuptimin se nëse Lidhja Demokratike hyn në koalicion me Aleancën dhe me Nismen dhe në të njëjtën kohë elshoni postin e kryekovendarit dhe nuk e merrni kryeministrin, do të ishte shumë e rëndë për Lidhjen Demokratike. Jo, në Lidhja Demokratike e Kosovës arritin në një pikë në cilën as nuk bisedonte me këtë. Me që në ato kushte nuk mund të vazhdonte, sepse ne kishim një presion të madh nga strukturat drejtuese të LDK-s në të gjitha nivelet. Mirë, kur e kuptuat se domosdoshmërinë e koalicionit në Partinë Demokratike, kush e uri në kontakt me Partinë Demokratike dhe sy arrit marrëveshje për koalicion kur ne i shumicë ishit kundër? Nuk di shumë detaje. Jo, kemi qenë pak me sa e kujtoj 6 vota kundër në Këshillin e përgjithshëm dhe nuk besoj që kjo u kuptua ose u interpretua si domosdo, po ky ishte vullnet i shumicës i dëshmuar me një votë kualifikuar dhe po ne mendoj se esenciale me që qenia Lidhjes Demokratike të Kosovës në qeveri dhe sot mund të shpjegohet nëse shihni sistematikisht zhvillimet nga nënt qershorit, do thotë një ditë pas zgjedhjeve kur ne nuk dalëm parti e parë, me që ishte e qartë që Lidhja Demokratike e Kosovës edhe pse s'doli e para s'kishte vullnetin që të jetë parti opozitare. Dhe kjo më duket tepër e rëndësishme, me që unë mendoj që për partitë e mëdha siç është Lidhja Demokratike e Kosovës, kur s'arrin dalë para edhe një pozicioni një parti opozitare është pozicioni natyrshëm. Si u bë që ju kaq herë keni invituar zgjedhjet dhe nuk e keni pas kryeministrin, këtë herë kur nuk i fituat, u bët me kryeministër dhe udhëheq në qeveri? Po është paradoksale, por mund shpjegohet me një besoj e dim, sepse ne kemi një histori politike të re dhe në Kosovë kryesisht qeverit janë ndërtuar në bazë konstruksioneve politike. Mirë, në një moment në një seancë në parë të kësaj legjislature me 17 korrik, nëse ju kujtohet, nëse nuk them me ofenduar, keni thënë në fjalë të rënda për Hayreddin Kuqin, teksa po e nominoni kandidatin për kryeparlamentar në radhët e PDK-s. Jo, asnjë fjalë. Çka i ke thënë? Dhe jeni pajtuar tësh me jeni pjesë e një ekzekutiv. Jo, s'ka të bëj, unë me zotin Kuqi kam dhe lidhje tjetër, lidhje të familjes. Ajo që i kam thënë zotit Kuqi atë ditë ka qenë paka shumë kjo që këto që i thoni ju i dim dhe mos na merrni kohë. Dhe nuk ka pas asnjë gjë personale. S'mund të ketë. T'ju pyes diçka,
Çka ju lidh juve me Isa Mustafën? Me që vendosi që t'ju rezervoj postin e zëvendës kryeministit, kur në parti ka dhe figura tjera të hershme lidhën demokratike. Faktin se ju e marrët barën që një kohë gjatë jeni në kryet betejës publike, fakti që ju i ndihmuat bukur shumë në zgjedhjet lokale dhe e marrët barën, po themi kështu, intelektualet lidhës demokratike të Kosovës për një kohë, se jeni një prej profesorët me nam filologjik. Jo, raporti është raporti me kryetarin e partisë dhe tani edhe me kryeministrin e vendit, por ne t'ju them drejtën, unë me kryetarin e partisë një njohje personale të mëhershme s'kam patur para sa i të bëj kryetari i partisë, por unë kam punuar gjatë 4 viteve të fundit pak më shumë, pak më intensivisht çështjet që kanë bëjnë me marrëdhënien me publikun dhe me që ajo është një fushë tepër e rëndësishme. Unë kam që në kontaktet të përditshme të shpeshta me kryetarin e partisë, por tani që unë kem këtë funksion, besoj që mund të shpjegohet me gjitha ato bashkë dhe me arsye tjera. Unë, ju e dini, kam qenë kandidat për deputeti nominuar nga dega e Lidhjes Demokratike të Kosovës të PS, e cila është një degë tepër e madhe dhe tepër e rëndësishme si përfaqësues i tyre. T'ju pyes, kur e përmeni degën e PS të regionin e Dugaxhinit, ju keni qenë në një betejë për secilën vot dhe keni punuar shumë atje. Dhe Kazmet Muhaxheri është gati produktin i një beteje që keni bëj ju dhe zoti Arben Gashi në atë region. Dhe ju ishit sigur se do të fetoni në Pejë dhe në Dugaxhin, por ishit shumë skeptik që nuk do ta hupni Prishtinën. T'ju them drejtën, për Prishtinën nuk s'kam folur ndonjëherë s'paku jo publikisht, me që unë se si qeverisë i Prishtinë kam ndjekur ma shumë si qytetar dhe në atë plan jam jo pak kritik, edhe për punët që bëjmë edhe tani. Me Pejë ndryshon situata, me që unë kam punuar bashkë me kolegët rreth 3 vjetë. Vetëm ta sqarojmë që ju keni qenë kritik në disa degë të Lidhjes Demokratike. Jo, s'ka të bëj me nuk ka të bëj me degët, sepse nuk mund të pretendoj që i një aq mirë sa ti kritikojën 5 degë të mëdha të rëndësishme, degë fituese historikisht, por besoj që disfavori i madh i yni në Prishtinë ka qenë me që ne patëm pushtet gjatë dhe ne fituam zgjedhjet si parti politike, por humbëm balotazhin sepse të gjitha subjektet politike u bashkuan kundër Lidhjes Demokratike Kosovës dhe më saktësisht kundër kandidatit saj që ishte kryetari i Lidhjes Demokratike të Kosovës. Besoj që ai rezultat, kam thënë edhe herë tjetër, është më tepër një konstruksion politik se sa një vullnet politik. T'ju pyes, ju thatë se Hashim Thaçin se keni njohur asnjëherë personalisht. Si po ju ecën me Hashim Thaçin në ballë qeverisë me Isa Mustafën në mes? Kush jeni më i fuqishëm si zëvendës kryeministër, ju apo Thaçi, për faktin se ju e keni edhe kryeministrin të Lidhjes Demokratike? Besoj që ju dhash përgjigje për këtë, një njohje personale private se kam as tani. Ne aty si jemi si persona, por si funksion edhe kështu funksionojmë. Drejtuesi i qeverisë është kryeministri. Dhe nuk s'kemi pse matemi. Njeriu që drejton qeverinë është kryeministri. Atëherë, zoti Shala, çfarë keni për të në lidhje me vërejtjet e shumta që kanë disa kolegë tuaj brenda LDK-s për koalicionin me Thaçin? Po janë vërejtjet cilat janë thënë edhe para se të bëhej koalicioni, është qëndrimi i kolegëve cilin unë e respektoj dhe mendoj që secili ka drejt i mendoj ashtu dhe që secili ka drejt ta thotë atë që mendon. Kështu funksionon Lidhja Demokratike e Kosovës. Nëse një ditë kjo nuk do të mund të ishte e mundur që të bëhej, atëherë ai praktikisht do të ishte Lidhja Demokratike e Kosovës. Ju kishit Vjosa Osmanin si binom, po themi, ishit kryesorët
në paraqitjet publike një kohë gjatë për mujt tanë, duke mbrojtur lidhjen demokratike, duke vendosur teza, duke treguar arsyeshmërinë e fitores. Ju bët zëvendës kryeministër, Vjosa Osmani nuk deshit pranoj apo nuk ndodhi diçka tjetër. Pse ajo nuk është në qeverinë Isa Mustafa? Në komunikimet publike po në Vjosa kemi qenë bashkë, por edhe kolegët e tjerë me qenë në vërtet ishim dhe jemi antarë të kryesisë Lidhjes Demokratike të Kosovës, po më tepër kemi funksionuar si përfaqësues të Këshillit të ekspertëve të Lidhjes Demokratike të Kosovës dhe me që ai këshill ka punuar gjatë të programit dhe ne jemi përqendruar më shumë të artikulimet e programit, jemi dukur më shumë. Kjo nuk do të thotë që tjerët kanë punuar më pak, ndërkëse sa i takon pozicionimit të sotëm të Vjosës, unë besoj që atë përgjigje do ta jap Vjosa jonë. A keni bë ofertë Vjosa Osmanit të jetë ministër? Nuk e di, me që nuk kam qenë pjesë e ekipeve cilat janë marrë me formimin e qeverisë. Ju e keni ditur që do të jeni zëvendës kryeministër? Më është ofruar, pastaj dhe më është kërkuar që të jem zëvendës kryeministër. Dhe kur kërkon partia respektoni? Në atë moment unë kam menduar se duhet. Mirë, përveç jeni zëvendës kryeministër, sikur jeni marrë krejt me Ministrinë e Kulturës dhe nuk keni pas paraqitje publike në mbrojtjen e qeverisë, ose për shembull nuk ju kemi pa gjatë demonstratave të organizuara nga vetëvendosja dhe opozita që të merrnin një qendrim, zakonisht ju njohim për njeri me qendrim, me guxim dhe gjithashtu me artikulim të qartë ndaj problemeve. Pse nuk e morët atë mandat që deklaroni, po e latë zbras situatë? Nuk e kam, e qeveria funksionon me marrëveshje dhe ne kemi një zëdhënës, pastaj për çështjet asaj natyre du të flasin sektorët cilët janë përgjegjës dhe njohin më nga afër, po si punën është normale që bëj punë shumë të madhe në Ministrinë e Kulturës, me që ajo është një dikaster me punë konkrete, me njerëz, me persona, me funksione dhe me një rrjet institucionesh tepër të rëndësishme. Dhe desha të pyes për kozgjatin e kësaj qeverie. Ju kur e keni lidh këtë koalicion, keni lidh për 4 vjet, për më shumë, apo doni që kjo qeverisje të zgjat edhe një kohë derisa mendoni që dy partitë mëdha do ta jeni stabilizues të jetës politike në Kosovë? Jo, mendoj që marrëveshjet politike të kësaj natyre bën për një mandat qeverisës. Për një mandat qeverisës. Po. Dhe ju do ta respektoni secilën pikë të marrëveshjes? Tani partitë e përgjithshme i respektojnë, dhe ne jemi një parti e madhe dhe e përgjithshme. Besoj se edhe kur në momente nuk pajtohet një pjesë e saj? Vendos shumica. Vendos shumica? Po. Dhe besoni që Lidhja Demokratike është e gatshme që të vendos të gjitha problemet me shumicë? Kështu ka qenë deri tani, dhe unë besoj që Lidhja Demokratike e Kosovës nuk mund të funksionojë ndryshe. Atëherë, si do t'ja garantoni ju si LDK votat Hashim Thaqit për president? Kështu thot marrëveshja 8 dhjetor. S'ka të bëjë me garanci, ne kemi një marrëveshje politike dhe ajo çështja është pjesë e marrëveshjes. Dhe a mendoni që 15 deputet që konsiderohet që janë kundër do ta lëshojnë sallën, se 6 i keni, po nëse nuk janë prezent? Jo, në pari nuk e di sa janë kundër dhe kjo është totalisht hipotetike. Unë mund të them që ne kemi një marrëveshje politike dhe që ne du të punojmë që marrëveshja politike të respektohet, me që ajo marrëveshje politike i lidh ashtu funksionet që në vërtet funksionet përcaktojnë edhe mandatin dhe kozgjatin e mandatit. Po për deputetëve që veç unë nuk mund të marrë përsipër të flasë. Atëherë, ju para pak ditësh keni bërë një plan për zhvillimin ekonomik. Ju patet bërë edhe një plan bukur të mirë për arsimin. Po para se të ndëgjojmë 2 deklaratë tuaja, t'ju pyes, me që keni punuar shumë për planin e arsimit, e keni detajuar, keni prezentuar shumë herë, keni qenë shumë kritik për qeveritë e kaluara se çfarë kanë sjellë arsimin, ndoshta problemi kryesor i të kaluarës në Kosovë është
sistemi arsimor shumë i dopt, ndoshta më i dopti me të gjitha dikasteret, pse nuk e monet arsimin si dikaster i cili do të ndryshonte diçka, ose s'pagu do të bënit ato që i patë premtuar në gjatë fushatës. Tani, programi që kemi miratuar ne, programi qeverisë 2015-2018 përfshin gjitha fushat, por është i përqendruar më shumë të zhvillimi ekonomik, me që ka parasysh problemet e thella, cilat duhet të zgjedhim ne, që lidhen me varfërinë, me papunësinë, me mungesën e zhvillimit ekonomik. Programi i Lidhjes Demokratike të Kosovës është aty dhe unë esencë programin e qeverisë mendoj si program të Lidhjes Demokratike të Kosovës, sepse është program që lidhet me reformat të rëndësishme, qoftë legjislative, qoftë konkrete, dhe po ashtu brenda tij është edhe programi i Lidhjes Demokratike të Kosovës për fushën e arsimit dhe të shkencës. A jeni kritik apo nuk e përcjellni se si po shkon dikasteri i arsimit? Jo, interesohem shumë, por është tepër herët që të mund të vlerësojmë. Është tepër herët aty. A do përdorë diçka nga ajo që keni prezantuar për arsye se në programin tuaj, përveç programit të zhvillimit ekonomik, programi i arsimit ka qenë më i detajuar në programin e lidhjes. I Qeverisë Republikës Kosovës ka përbrenda në tërësi pjesën që kemi propozuar ne. Dhe ande nuk e dini se si po ecë ai program. Është herët me çfarë është programi i reformave. Është programi i reformave. Mirë, po shkojmë me 2 deklarata, vetëm t'ju përkujtoj se këtu është një deklaratë e zotit Shali ku ai thotë për planin e LDK-s në 4 shtylla. Dhe e 5-ta ku ju folni për rritjen e pagave. Do të thënë regjia nëse deklaratën 4 dhe 5 dhe pastaj të kthehemi dhe ta komentojmë. Programi i qeverisë së Lidhjes Demokratike të Kosovës ndërtohet në 4 shtylla themelore. E para është sundimi i ligjit, shtylla e dytë zhvillimi ekonomik dhe punësimi, te shtylla e tretë ne kemi lidh 2 fushat cilat janë ekzistenciale për një shoqëri, arsimi dhe shëndetësia, dhe shtylla e tretë integrimet. Rritja pagave duhet bëhet ndryshe, duhet lidhet me rritjen ekonomike, duhet jetë rritje progresive, mund bëhet vit pas viti, po varësisht nga rritja ekonomike. Nuk mund të rriten pagat 25% nëse rritja ekonomike është 2.5%. Ju e patë raportin e Bankës Botërore. Banka Botërore thotë që Kosova rritje ekonomike ka patur vetëm vitin 2007. Tjerat si konsideron si rritje ekonomike sepse kanë qenë investime kapitale të përkohshme, cilat gjenerojnë vende pune të përkohshme. Do të shalë kthejmë te kjo e dyta. Pagat në ku edhe ju jeni i regjistruar, i merrni nga taksat tona, dhe pagat publike janë për 100 e sa euro më të mëdha sa në pagat në sektorin privat. A e dini se çfarë shkelje rand është për taksa paguesit, kur ju paguani më shumë sa ne që ju paguajmë juve taksa? Ju e thatë edhe në deklaratën tuaj. Dhe mendoj që në esencë ajo lidhet me këtë dhe ka të bëjmë një logjike e cila është elementare, që në sektorin publik ne nuk mund të japim parat ose pagat cilat nuk i kemi. Ato duhet të sigurojmë zhvillim ekonomik, duhet të sigurojmë rritje ekonomike që të mund të rrisim pagat. Nëse ne nuk kemi një normë tjetër të zhvillimit ekonomik, por rrisim pagat, ashtu rrezikojmë të ndërtojmë skema piramidale të financimit me të cilat do të rrezikojmë funksionimin e shtetit dhe stabilitetin e tij. A mendoni që ky presion që vjen nga sindikatat, protestat vazhdueshme për rritjen e pagave ka një arsyeshmëri? A din sektorët publike se sa vështirë arrihet të një pagë për 500 euro ose për 600 euro, kur në region është 350, 400. Unë mendoj që kjo është një pyetje shumë e mirë, por duhet të bëj përfaqësuesve të sindikatave. Megjithatë, ka qenë një trend kur është krijuar një paqe sociale
mbi premtime të shumta për rritjen e pakave, duke i shkel ato rregullat se vjen në kuqe me taksa paguesit privat. Tani, përgjigjen e keni të deklarata që transmetuat ju, dhe unë besoj në esencë e përsërit atë që pagat duhet të rriten varësisht nga zhvillimi ekonomik. Mirë, t'i kthemi te kjo deklaratë kur thoni se në dokumentin për planin qeverisë që na dheti kur e patëm mysafir Abdullah Hotin, domethënë ose keni qenë bashkë me zotin Hotin. Kemi qenë bashkë. Pse ndryshoi shtyllat, se ju i renditet ndryshe shtyllat, tash e keni zhvillimin ekonomik të parën, kur ju keni thënë që rendi ligji është kryesor, për arsye se nuk mund të ketë zhvillim ekonomik nëse s'kemi garanci ligjore dhe rendi ligji është prioritet. Jo, nuk s'ka ndryshuar, me që ne vazhdimisht kemi thënë, besoj dhe kryeministri e shpjegoi, janë 3 fusha tjera tepër të rëndësishme, po rrethanore në raport me zhvillimin ekonomik. Ai kapitulli i programit qeverisë është shumë i pasur, ndërka që fusha tjera të programit janë tematike, por në fundit të gjitha mendoj që i shërbejnë shtyllës themelore të programit që është programi ekonomik. Edhe atëherë është deklaruar se i tillë, por ne mendojmë që të arrijmë të implementojmë këtë program politik, ne duhet kemi siguri të investimeve, duke filluar dhe nga siguria fizike, duhet kemi sundim trendit dhe të ligjit në gjitha fushat, ne duhet të punojmë shumë, ndoshta nuk besoj që duket të ashpër të them që duhet të luftojmë korrupsionin, përpiqemi shumë të zvoglojmë evazionin fiskal dhe fenomenet kësaj natyre, të cilat janë tepër të dëmshme, sidomos kur kemi parasysh që ne jemi një shtet i ri dhe që institucionet janë tepër të reja. Para se të kalojmë të bisedojmë për lidhjen demokratike dhe së fundi e kemi lënë si së dikasterin tuaj, Ministrinë e Kulturës. Dëshiroj që të kemi 2 deklarata në një debat me Arsim Bajramin rreth mësuesve të vitet 90 dhe kur thoni se do ta kryesojmë qeverinë Shala, thotë se LDK-ja, ju thoni se LDK-ja do ta kryesoj qeverinë, dhe keni një deklaratë për autostradën që thoni se nuk do të ndërtojmë autostrada, por do të investojmë në arsim dhe shëndetësi, dhe autostrada do të jenë investimi të kaluarës. Shkojmë këto 2 deklarata dhe pastaj kthehemi te zoti Shala për të arsyetuar ato. Me ata kanë ndodhur Qeveria e Republikës Kosovës mandatin e ardhshëm do të sponsoroj ligj ku do të nihet punë aty, por nuk do të keni pojena politikë që do ta drejtoj lidhja demokratike Kosovës. Do ta bëjë. Se ju s'të jeni. Çështja e dytë. Do ta shohim. Ajo patjetër se qeveria e Kosovës. Do të jetë një verdikt i qytetarëve. Ka të bëjë me mandatin e parë. Nëse ne nuk ndërtojmë autostrada kilometrit cilave kushton 10 milion euro, ne do të mund përqendrojmë investime në fusha cilat ne do të i konsiderojmë si prioritare, si shëndetësia, arsimi, sundimi, ligjet e tjerë. Nëse kjo, zoti Shala, ky ballafaqim me zotin Bajrami po jap të drejtë se ju po udhëheqni qeverinë dhe nuk kemi çfarë të them, edhe pse verdikti në qytetarëve kishte drejt zoti Bajrami, por për udhëheqjen e qeverisë po jap drejt dhe keni pas drejt se du të udhëheqni. Nuk mendoj që kishte drejt, me që Partia Demokratike e Kosovës garoi si pjesë e një koalicioni, jo të vogël. Votat i keni, Lidhja Demokratike ka vota më shumë se partia? Më shumë. Mirë. Atëherë, të kthehemi te deklarata për autostradën, dhe ju ishit kundër autostradës, por më njëherë kjo qeveri e aprovoi autostradën për... Jo, ne kemi patur vrejtje që në fillim procesit, por dhe ne kemi tërhequr vrejtjen seriozisht, me që ne du t'jemi të kujdesshëm në projektet asaj natyre, projektet më dha dhe sidomos projektet në cilat implikojnë kompani cilat funksionojnë dhe jashtë Kosovës, janë tepër të rëndësishme. Vrejtja lidhet me një gjë esenciale. Nuk duhet qeverit nguten, sidomos në fund mandateve, që të lidhin kontrata as të mëdha, me që kontratat e asaj natyre, punët e kontraktuara është e vështirë që të trimeren. Domethënë, ne
duhet ndërtojmë autostradën, pa është një projekt i trashëguar, i kontraktuar dhe i trashëguar. Mirë, por me gjitha të kjo autostradë po vazhdo, dhe e keni trashëguar. Po pra, sepse ne duhet të ndjekim logjikën e institucioneve, qeverit duhet të kenë kujdes, dëgjojnë opozitën kur bën vërejtjet kësaj natyre, me që ndodh që opozita të udhëheq qeverin dhe të trashëgoj pastaj atë që është si problem dhe duhet ta zgjidh vetë. Të kthehemi te ajo që quhet problem i shpejt që do të lindë në lidhjen demokratike. Nuk është problem, është një garë. Ju herën e kaluar ose në zgjedhjet e kaluar ju treguat se mund të bëni një edhe debat, edhe një garë zgjedhore ku fiton më i miri ose fiton ai që ka vota më shumë. Si do të duket kuvendi i ri i lidhjes demokratike të Kosovës? Tani, kjo ka të bëjë me zgjedhjet dhe zgjedhjet brenda lidhjes demokratike të Kosovës janë një proces tepër i rëndësishëm. Nga i proces do të varet si do të duket jo vetëm kuvendi, por lidhja demokratike e Kosovës në tërësi, në fond kur në saj zgjedhim kryetarin e partisë, por bëjmë zgjedhje në gjitha nivelet dhe gjitha strukturat e lidhjes demokratike të Kosovës kanë përfaqësuesi të tyre ashtu si përcakton statuti i lidhjes demokratike të Kosovës në kuvendin zgjedhor dhe ata me votë fshet sipas vullnetit që kanë dhe si përfaqësues të njerëzve cilët i delegojnë dhe që të gjithë janë njerëz lidhjes demokratike të Kosovës do të zgjedhin dhe udhëheqin. Do të thotë do të varet shumë ose më mirë të them në tërësi nga vullneti i njerëzve të lidhjes demokratike të Kosovës. Ndani mendimin ende se duhet një garë e njerëzve të rinj në lidhjen demokratike? Apo mund garoj? Unë nuk s'mund të përcaktoj vullnetit, është çështje ambicjeve dhe ne s'mund të themi njërit ose tjetrit ju mund të garoni sepse keni këtë moshë dhe ju s'mund të garoni sepse keni një moshë tjetër. Kjo i bie që e përkrani kryetarin e tashëm të lidhjes demokratike të hyn garë. Jo, unë përkra garën. Tani ne edhe kryetari i lidhjes demokratike të Kosovës dhe kryesia e LDK-s rezervohet në këtë fazë që të bëjë deklarime të tilla sepse nuk do të ishte korrekte, është në proces i yni dhe ne edhe kur garojmë jemi kolegë dhe kur mbyllet gara prapë jemi kolegë. Dhe ju nuk e dini se kush do të garojë për momentin? Jo se di. Edhe pse është shumë afër kuvendi? Kuvendi nuk është edhe aq afër, me që ne s'kemi filluar zgjedhjet. Gara fillon e maj. Ne po bëjmë, jo, do të mbyllet javën e fundit të majit, ne do të fillojmë në gjysmën e marsit, do të kemi zgjedhjet gjatë gjysmës 2 të marsit, pastaj gjatë prillit dhe majit, dhe në fund të majit do të kemi kuvendin zgjedhor. Dhe ç'a mendoni, a do të jetë në një logjik politike kryeministri tashëm kryetari i lidhjes demokratike të Kosovës për arsye se po do të jetë ndryshe, atëherë çdo kandidat i ri që fiton mund ta ndryshojë marrëveshjen, apo ju besoni që një parti nëse e ka një marrëveshje nuk e ndryshon atë me ndrimin e kryetarit? Nuk e di nëse kemi atë tradit, po një logjik elementare politike më thotë që një kryeministër pa një parti s'është i fuqishëm. Dhe kjo logjik tregon se Isa Mustafa do të hyjë në garë për kryetar të lidhjes demokratike. Prapë është çështje e vullnetit dhe ambicjes, si logjikë politike unë mendoj se po. Po se si do të përfundoj gara këtë do ta vendosin njerëzit e lidhjes demokratike të Kosovës. Ju do garoni për kryetar të lidhjes demokratike? Jo. Jo. Dhe me qeni shumë i fortë në pej për delegatët tuaj, keni punuar shtëpi për vite të tëra, për ta rikthyer besimin. Jo, s'ka të bëjmë atë, unë s'kam ambicie. Jo, pyetja ime është diçka tjetër. Ka do orientohen delegatët e lidhjes demokratike që vinë nga regioni? E keni fjalën si do të votojnë? Po, si do votojnë. Po s'parin nuk e di cilë do t'jenë ata, sepse do të zgjedh kuvendin zgjedhor i Degës, që do t'i delegoj për kuvendin zgjedhor. Regioni Ana Moravës dhe i 5 do të ketë më shumë t'i delegat, megjithatë se ju keni më shumë t'i njerëz në parlament nga këto. Unë nuk e di cilë do t'jenë ata, e para, e dyta ne nuk instruktojmë për gjërat asaj natyre dhe e treta vota do t'jetë e fshehtë. Po megjithatë lobimi është
i logjikshëm dhe i natyrshëm. Është çështje normale, por unë nuk s'jam njeri që e bëj. Nuk je njeri që bën lobimin. Jo. Dhe votën e ke keqësisht individual. Po. Edhe për faktin që ju e keni ndihmuar atë shumë dhe gazmen muhaxheri në pej. Dhe keni shkuar përfituar se cilën votë për të. Po jo, as gazmendin as Lidhjen Demokratike të Kosovës, unë kam bërë punën time, unë jam përfaqësues i Lidhjes Demokratike të Kosovës, sepse jam veprimtar i Lidhjes Demokratike të Kosovës. Dhe çka nëse zoti Fatmir Sejdiu, si kryetar nderi, do të jetë një për kandidatëve me statuta? T'ju pyes juve, për arsye se ju e njeni e dini në semantikën e fjalës e tjera. A ka mundësi dikush që kryetar nderi të kandidoj ose të rikandidoj për kryetar të Lidhjes Demokratike? Nuk Kthehemi te gjuha e titullit. Nuk mund të them që ka një kufizim statutar. Ja, juridik në dokumentin e Lidhjes Demokratike të Kosovës, tani çështja është se si perceptohet ai titull dhe se si e percepton. Nuk është perceptimi, juve si gjyqtar. Dhe se si e percepton. Dhe që merrni me interpretime të gjëra të tilla, kryetari i nderit. Jo, unë po e interpretoj me thellë si esencë, jo vetëm si diskurs, dhe për ata po them që varet si perceptohet dhe është tepër e rëndësishme si e percepton presidenti Sejdiu atë titull. Dhe varet prej tij personalisht. Patjetër. Dhe ju si do ta interpretonit po të ishit një kryetar nderi, ku do të jetë? Do të isha një kryetar nderi. Do të isha një kryetar nderi. Mirë, t'ju pyes kolegja e juaj Vjosa Osmani, sikur paralajmëroj, dhe diskursi i saj është që rishqyrtimi i gjithë shkafës me Partinë Demokratike dhe koalicionin me të. Çka në një situatë tillë nëse fiton me atë diskurs, me atë program? Vjosa? Po. Po e pas ka thënë. Pas ka thënë. Mirë, atëherë kjo ishte ajo pjesa që i takon edhe Lidhjes Demokratike, po kthehemi te kjo pjesa e fundit që dikun për 20 e sa minuta do të prekim ato ku ju keni qef, ose ku ju punoni tash, jeni i thirrur dhe keni kënaqësinë e punës. Desha t'ju pyes konkretisht, në çfarë gjendje e gjetët Ministrinë e Kulturës dhe Sportit? E niset disi me hovë, por në momente kur keni pas deklarata ose kur keni hap probleme, keni thënë se nuk kanë qenë punët fort mirë aty, sidomos në disa dikastere. Besoj me mungesa tepër të mëdha dhe ne kemi patur të njohur me që kemi ndjekur sistematikisht punën e Ministrisë Kulturës, pos tjerave ne kemi një ekip të veçantë për brenda Këshillit të Ekspertëve, i cili merret me çështjet e asaj natyre, i cili ka punuar shumë të programe me cilin ne kemi garuar atëherë. Ajo që po zbuloj unë bashkë me një kuptim elementar të fjalës, me ekipin tim janë problemet e mëdha në çështjet menaxhimit dhe cilat ne vërtet nuk e dinim, sepse ato nuk tani e shoh që s'arrin ti kuptosh sakt nëse si e i përfshirë direkt në punë. Dhe ajo ka të bëjë me një traditë pune cilën unë e mendoj jo të mirë të gjitha qeverive të Kosovës, që përpiqen që gjitha punët të përqendrojnë te niveli politik dhe që gjithë dikasterin ta udhëheqin nga kabineti ose zyra e ministrit. Tani secili dikaster ka dhe strukturat tjera të shërbimit civil, cilat nëse do të hynë punë dhe lejohen të punojnë si profesionist, mund të bëhen tepër dobishme. Dhe unë po përpiqem që të bëj këtë, që unë dhe ekipi im të ndërtojmë politikat e asaj ministrie, por të jetë shërbimi civil bashkë me institucionet nacionale cilat lidhen si rrjet rreth Ministrisë së Kulturës që të implementoj politika dhe që të jenë veprues të drejt për drejt.
Nuk po përdori, po nuk është ndoshta adekuate fjala i larguat, por ju po e përdori fjalën ju i larguat shumicën e drejtuesve të bordeve apo drejtues të institucioneve kulturore në vend, pse vepruat është? Jo shumicën asnjë, sepse ka keq kuptime të mëdha. Ligjet për institucionet e veçanta dhe ligjet sistemore e njohin si kompetencë të ministrit emërimi nëse është karkimin e këshillave drejtuese të institucioneve nacionale dhe edhe emërimi dhe shkarkimi i tyre i takon diskrecionit të ministrit. Unë kam ndërhyrë në 2-3 raste në të cilat kam menduar që ne e kemi domosdoshme që të garantojmë një dinamik tjetër të punëve. Dhe kjo s'ka të bëj fare me personat. Ju treguat edhe tolerant nda njerëzit që janë veshur me ndoshta ose kanë qenë dikur të veshur me petkun politik dhe jeni bazuar që në bordet janë njerëz që kanë një ekspertizë profesionale. Unë kam emëruar këshillin e teatrit për shembull ose para 2 ditëve këshillin e galerisë kombëtare të Kosovës kam ndjekur A ke përdor drejtën diskrecionale për të gjitha apo i ke zgjedhur gjitha, po në bashkëpunime të tjera? Jo, si kam zgjedhur gjithë, i kam emëruar sepse unë zgjedh të komunikoj shumë, edhe pse është fushë cilën e njoh jo pak, unë përpiqem të komunikoj sa më shumë, po nëse unë shoh që diskutohet shumë akti i ministrit, i cili është plotësisht i ligjshëm dhe nuk diskutohet përbërja bordeve, sepse të gjithë ata që po emëroj unë janë profesionistë dhe janë të zgjedhur sipas tipologjive që shkojnë institucioneve. Unë edhe tani tutje do të përpiqem që sa herë të kem dorë që të vendos për çështjet kësaj natyre, të vendos profesionistë të profileve të cilët mund të ndihmojnë institucionin, sepse këshillat janë strukturë tepër e rëndësishme institucioneve, ata janë drejtuesit të vërtetë dhe bëjnë politikat e institucionit dhe drejtojnë institucionin, me që drejtorët janë më tepër menaxher. E kanë fjalën si struktura drejtuese profesionale është e identifikueshme me këshillin. Mirë, në qendrën kinematografike do të keni bord? Po patjetër, unë mendoj se brenda kësaj jave do të emëroj këshillin e ri. Dhe çfarë bordi duhet qendrës kinematografike për arsye se gjithmonë ato ka probleme, gjithmonë ka paknatësi, gjithmonë unë e shpjegoj tipologjikisht, nuk e lidh prapë me personat, është domosdoshme që me çaj do të ketë 5 anëtar dhe hiç përfaqësuesin e ministrisë, cilin unë patjetër si dhe në raste tjera nuk do ta delegoj një person politik, por një profesionist që të plotësoj skemen tipologjike, aty është domosdoshme që të kemi një regjisor, një aktor, që të kemi një producent, edhe pse është tepër e vështirë me që për shkak se ne kemi një industri të filmit dhe edhe ata pak producent që kemi këtu janë të orientuar që të arrin të marrin fonde nga qendra kinematografike e Kosovës, por teorikisht ajo duhet të jetë kështu, dhe do të përpiqem ta plotësoj dhe do të jetë i fundit ose i pesti një person i rëndësishëm i shoqërisë civile, si edhe në rastin e teatrit kombëtar dhe të galerisë arteve. Dhe a keni vërejtje në atë që është bërë në qendrën kinematografike? Cilat janë, se si duket me që keni lënë të fundit këtë për ta prekur edhe sportin gjithashtu, për arsye se sporti ka gjithashtu shumë problematike, ju keni nisur një punë për stadionet në qytete dhe atë stadionin kombëtar, siç e quheni. Por megjithatë qendra kinematografike është një problematike veçantë. Ka probleme të cilat i ke trashëguar, apo jo? Tani është një institucion i veçantë i cili merret me politikat e filmit dhe me politikat buxhetore dhe është tepër i rëndësishëm. Unë mendoj që problemi i parë i madh i qendrës kinematografike është buxheti i vogël. Më kujtoj që kur kemi themeluar fondin për kinematografin ka qenë 300.000 euro dhe ka qenë një fond simbolik.
Tani kemi arritur deri te shifra prej 800.000 euro, e cila është optimale për du të shkojmë për tej. Qendra kinematografike e Kosovës unë nuk mund të them që s'ka rezultate. Çështja është që ne kërkojmë një dinamik tjetër të punëve dhe një menaxhim më efikas që të arrijmë për pas që të krijojmë një industri sa do të vogël për brenda Kosovës, dhe atës mund ta bëjmë vetë, dhe kjo është themelori, ajo që kërkojmë ne është që në nivel producentës dhe bashkëpunimi me institucionet e kësaj natyre jashtë Kosovës të kemi një shkallë tjetër, të re. Megjithatë, do të themi që për herë të parë kemi një ministër, pas një kohë gjatë, deri diku Lidha Demokratike ka pas ministra politik, por me referenca, po themi, te kulturës e cila... Jo, tani ministri është funksion politik, për pos menaxher... Pra ndaj, është funksion politik edhe menaxherial njëkohësisht. Por megjithatë, kemi një ministër me referenca kulturore, me një kritik letrar, ose një njeri i cili merret me letërsinë, merret me narracionin, merret me diskursin, po themi, edhe gjuhës e tjera. Mos t'i përmendi për ata që nuk ju njohin. Ajo që i duhet kinematografisë është ndikush që realisht e prek pikën se çfarë do të jetë narracioni një filmi, i cili do të jetë i suksesshëm, ku ju do ta financoni dhe ai do të jetë një pikë referencë për të ardhmen, për një temë e cila realisht, për shembull, Bosin e ka sjell fitues në disa festivale. Ne kemi disa filma, por ende nuk e kemi gjetë pikën. Jo, Bosnia ka një tradit, po këto që thani ju janë çështje të qendrës kinematografike dhe për ata është. Nëse smerret me këto nuk e di pse do duhet të ekzistonte dhe unë nuk mund të them që smerret. Po prandaj kur vendosni bordin e dini cilët njerëz mund të bëjnë diçka në këtë pikë. Po, për ata do të jemi të kujdesshëm edhe në këtë rast, por çështja e zgjedhjes filmave bëhet në konkurrencë të hapur dhe ato i zgjedh një juri profesionale, dhe ajo juri nuk është këshilli. Dhe ajo juri profesionale zgjedhet nga bordi. Po, por është e jashtme. Mirë, a keni rrezikuar koalicionin fare me veprimet e juaja që keni ndryshuar disa njerëz për shembull e keni ish drejtorin e Teatrit Valdet Avdiun. Ju thanë se e keni larguar me pretekst se ka qenë Miki Kadreveseli. Dhe që është largim politik, nuk s'kam të bëjmë me atë, sepse s'është çështje e ministrit, por çështje e këshillit. Unë nuk s'kam asnjë komunikim të asaj natyre me këshillin. Do nuk e kuptoj është a logjikët e konsideroni dashaketësi, deklaratat se ju po bëni për shkak se do ta eliminoni shikun. Jo, janë konstruksione, po unë besoj që ne do të mësohemi me veprime të vërteta, dhe unë kërkoj nga të gjithë njerëzit me të cilët punoj që të bëjnë veprime të vërteta. Mirë, a jeni dashamirë si sportit? Ju pa në ndeshjen Trepça Besa këtë diel, a në qenë në ndonjë ndeshje tjetër me? Unë i kam, se tani s'm lejohet, por jam tifoz, unë i kam ndjekur besoj pjesën më të madhe të ndeshjeve të Besës që nga viti 2005. Mirë, pse sa është i vërtet do t'i Shala ky projekti juaj për stadionin kombëtar? Jo, është projekt nacional. I cili është veç në letër? Jo, është pjesë e programit të qeverisë, është nga punët e para me të cilat unë jam marrë dhe kam komunikuar me njëherë me kryetarin e komunës Prishtinës, me zotin Ahmeti. Mund të them që nga ajo ditë kemi vendosur një bashkëpunim të mirë që lidhet me 4-5 çështje tepër të rëndësishme që kanë bëjnë me Ministrinë e Kulturës si investitor në territorin e komunës
Prishtinës dhe Komuna e Prishtinës atë çështje ka shtyrë përpara deri tani dhe ne na ka propozuar 2 lokacione dhe ne duhet zgjedhim njërin nga ato. Ne kemi krijuar një ekip të përbashkët, do të thotë përfaqësues Departamentit Sportit, të Komunës së Prishtinës dhe të Federatës së Futbollit, dhe ata do të vendosin përfundimisht se cili do të jetë lokacioni që do të thotë ku do të fillojnë punimet për stadiumin nacional. Ju e keni zgjedhur lokacionin? Jo, do ta zgjedh ekipi i përbashkët. Ata po studiojnë dhe komunikojnë edhe me UEFA-n dhe FIFA-n, me që ne duhet të përfillim standardet e tyre për projektet kësaj natyre. Ne të buxheti i miratuar kemi një shumë për rreth 130.000 euro, të cilat do t'i përdorim për fazën e parë që në kupton studim fizibiliteti, dhe pastaj do të shohim modalitetet se si do të zgjedhim kompaninë e cila do të ndërtoj stadiumin, por ne këtë do ta kalojmë si çështje qeverisë. Stadiumi i Prishtinës, qyteti i Prishtinës nuk mjafton. Jo, ky është stadiumi i qytetit, ai do të jetë nacional. Tani ne presim që shumë shpejt kemi një avancim sa i takon statusit ndërkombëtar të futbollit Kosovës, dhe na duhen stadiume, sepse ne po përpiqemi shumë ndërkombëtarizojmë futbollin, por vërteta është që ne kemi ku të luajmë futboll. Dhe janë 2 stadiume të cilat janë pak më afër, është stadiumi i qytetit Prishtinës dhe stadiumi Olimpik Ademja Shari në Mitrovic, njëri nga ta, sepse aty është edhe stadiumi Reza Lushta. Ne do të investojmë si vjet rreth 500.000 euro në stadiumin e Prishtinës. Kemi një kontratë të trashëguar në stadiumin Olimpik dhe unë isha atje dhe pash dhe gjendjen. Stadiumi Olimpik e ke të Mitrovicës. Po. Ademja Shari këto, derisa ne të mos ndërtojmë stadiumin nacional, ne do të përqendrohemi me investimet me stadionin Olimpik. Tani unë jam ekspert, aty është bërë një pranim dorëzim teknik i punimeve që janë kryer në fazën e parë dhe faza e dytë po vazhdon, por unë takova drejtuesit e klubit dhe ata janë tepër të pakënaqur me cilësinë e punimeve. Ke bie sidomos standardi karrikave që në stadionet evropiane standardi karrikave është këtë ndryshe nga ai plastifikim formal që i bëhet ulsës. Tani nga standardet evropiane janë tepër larg përballë asaj që sheh aty. Problemi është që karriget që janë vendosur s'kan bëjnë fare me standardin që kërkon kontrata. Kontrata, domethënë edhe kontrata nuk është s'është përmbushur ashtu si. Da, do ta rishtroni atë kontratë apo se keni është mbyllur? Unë kam thënë sepse për këtë çështje kam patur një debat edhe në Kuvendin e Kosovës, me që unë studiova kontratat, unë do të kërkoj një auditim të përgjithshëm dhe pastaj do të shohim. Do të them që ai debat atëherë u ke shkuptua jo pak, sepse unë nuk isha kundër investimeve kundër vazhdimit të investimeve në stadiumin Olimpik, por ne nuk mund të vazhdojmë investimet pa e ditur se çfarë ka ndodhur me investimet që janë bërë deri tani. Mirë, ju keni thënë që unë nuk do të merrem me dosjet e kontratave, por megjithatë do kërkoj respektimin e kontratave. Çfarë bie kjo? Jo, në dosje nuk bëj, po në kontratat që ka Ministria me organizatat buxhetore në studioj të gjitha, sepse në fundit e në një njeriu që e drejtoj atë dhe është përgjegjësia imja. Duhet të garantoj që punët të ecin ashtu si kontraktohen ashtu si përcaktohet në kontrata, sepse kontrata përcakton jo vetëm termine kohore, po dhe cilësitë të punimeve. Ajo që na bie të dim tash, zoti Shala, është që dikun ka shtatori, apo në këtë vit, të kemi edhe futbolin edhe basketbolin brenda institucioneve të federatave. Por basketbolin presim shumë shpejt, brenda marsit. Çështja e Federatës Futbollit është pak më ndërlikuar, por do të ketë një përparim tepër të rëndësishëm. Që i bie që në shtator mund të jemi pjesë e UEFA-s? Nuk s'mund ta them si status, po mund të ka një përparim drejt mundësisë që klubet tona të garojnë. Dhe kjo do të gjetë një mënyrë pa u pranuar në UEFA?
Besoj që ka një modalitet, cilin po e diskutojnë drejtuesit e federatës. Ju mendoni që... Dhe unë besoj që për çështje të kësaj natyre do duhet flisnin ata, kur ata e mendojnë që është koha. Mirë, nëse është ashtu, atëherë çfarë do bëni me sallën e basketbollit që është parking i veturave tash aty në... Ka një problem, dhe keni fjalën në Prishtinë. Në Prishtinë. Ka një problem të madh me që nuk është e përcaktuar ende se pronë e kujt është. Dhe ne mendojmë... E Prishtinës apo e juaj? Kam biseduar... Jo, së është e jonë. Sportist. Së është e jonë, unë kam biseduar edhe me kryetarin e Prishtinës, me zotin Ahmeti, dhe normalisht në disa raste me kryeministrin edhe më parë kur ka qenë kryetari i Prishtinës, dhe unë besoj që në këtë pikë ata kanë pak a shumë një mendim. Dhe unë mund ta them edhe si qendrim të Lidhjes Demokratike të Kosovës që çështja e jo vetëm e asaj salle, por edhe gjithë pallatit të rinisë dhe sporteve duhet të zgjidhet me ligjin për kryeqytetin, dhe ai ligj është i domosdoshëm. Dhe ligji për kryeqytetin nuk do vënohet, besoj për sy se e di se zoti Mustafa çfarë ka hequr me mungesën e atij ligji. Unë mendoj që ai ka një sensibilitet veçantë për Prishtinën, si një drejtues i saj shumë vjeçar, në periudha të ndryshme, dhe një përgjegjësi si kryeministër i vendit, me që edhe qeveria... Nuk mora përgjigje, zoti Shala. Kur mendoni se ligji i Prishtinës do të përfundoj si telenovel? Pra arsye se po vuajnë sportistët tek e fundit, nuk ka të bëjë vetëm me sportistët, ka të bëjë me qytetarët, sepse ai përcakton kuotat për kryeqytetin, edhe kuotat financiare dhe të natyrave të tjera. Tani unë nuk mund ta jap si datë, por mund të them që Prishtina se ka ligjin si kryeqytet, me që s'ka pasur vullnet politik dhe s'ka asnjë arsye tjetër. A keni vullnet politik? Patjetër. Dhe nuk keni fare të hidhruar pse ka ndodhur ashtu si lidhje demokratike me kryetarin e saj? Si u fituan zgjedhjet? S'ka të bëj me hidhërimin, edhe po të kemi hidhërim, ajo është çështje jone, mbajmë atë, për ligji për kryeqytetin është ligji për kryeqytetin, dhe s'lidhet me një kryetar të tanishëm ose me një kryetar të nesër. Desha që pyes aty ku e keni dëshirë që nëse jo të stimuloni apo të nisni idenë e një letërsie më të mirë në Kosovë, për arsye se ekziston një përshtypje që letërsia mund të bëhet vetëm në Tiranë, por jo në Prishtinë. Unë e di që ju keni mendim këtë tjetër për këtë punë, që letërsia e Kosovës është po aq e mirë sa e Tiranës. Hiç Kadaren, që ka qenë një prej shkrimtarëve që i ka takuar edhe Kosovës edhe Shqipërisë. Çfarë do bëni për letërsinë, për poezinë dhe për prozën? Ju këtë vit nuk dhat asnjë problem me sa diun për prozën? Pse? Jo, unë juria, tani mirë. Mos hisni askë, por nuk besoj që mund të shtruhet kështu. Letërsia e mirë shkruhet kudo dhe kurdo. Kjo është e para, dhe e dyta, unë mendoj që letërsia jonë është më e mirë dhe nuk duket mos të tingëlloj rënd, po hipokrizi që kur një njeri si unë apo një njeri i profilit tim shpallë që zgjedh një letërsi tjetër, me që letërsia më e mirë është letërsia e cilën e kupton më së miri. Dhe ajo është kjo që krijojmë tani, sa nuk mund ndërhyjmë ne që të bëhet letërsi më e mirë ose jo. Ajo është çështje që se kemi në dorë, ne duhet të ndërtojmë politika, cilat do të mund të ndihmojnë institucionet që lidhen në një formë me çështjet e kësaj natyre. Tani unë mund të them që ne kemi... Megjithatë, shpërblimet, kur janë konjunkturale, demotivon njerëzit edhe për... Unë kam emëruar një juri e cila nuk është diskutuar fare, me që ka qenë shumë e mirë, edhe ata kanë vendosur pas një ndërhyrje. Çmimet janë çmimet e jurisë dhe unë i respektoj, por do të keni parasysh që edhe juria, edhe ata cilët janë konkurrentë, që gjithë janë kolegë tanë, dhe si raport është tepër i ndishëm dhe ne e kemi parasysh atë. Pse zgjedh një vepër së bën me të vlefshme, pse shpërblen një vepër së bën me të vlefshme, dhe pse lën një kolegë jashtë zgjedhjes se bën me pak të vlefshëm, por jurit krijohen që të bëjnë një prerje dhe ajo ka vetëm atë kuptim, asgjë
më shumë një vepër e vlefshme për një juri, për një grup kolegësh që vlerësojnë një numër tjetër të kolegëve. Po, me që ky raport është i tillë dhe unë mund t'ju njoftoj që kam emëruar më njëherë një grup punues i cili është marrë me rregulloren për çmimet letrare dhe ai grup punues ka përfunduar punën sot. Do thotë ne tani do të nënshkruajmë një rregullore të re, me të cilën do të themelojmë dhe çmimet të reja letrare dhe do të kalojmë në një sistem tjetër të zgjedhjes, me që s'do të ketë A mund t'jap një informatë se çfarë do të duket ai? Me që nuk do të ketë me një juri të cilën do ta emëroj ministri ad hoc, por do të emëroj një juri të përhershme për 4 vjet, dhe juria do të lexojë gjithë produksionin e një viti dhe në fund do të shpallë rezultatet vet. Domethënë kjo juri e përhershme do të jetë aktive për të gjatë veprat gjatë vitit dhe gjatë 4 viteve që ta ketë një vazhdimsi të saj. Dhe i keni përzgjedhur njerëzit? Jo. Dhe tash? Jo, masi të nënshkruhet rregulloria, unë do të emëroj jurinë e përhershme. Mirë, desha t'ju pyes diçka për gjuhën, diskursin medial i cili ndonjëherë ju kap edhe juve me do kritika të cilat realisht nuk janë kritika, janë shpeshherë janë ad hominem, ju prek kjo? Jo, as pak, ju e thatë sakt, kritika që s'janë kritika, tani francezët këtë tip komunikimi e quajnë gjuhë drujt, që është totalisht përjashtuese, që s'ka të bëj me veprimet, por me njerëzit, që s'ka të bëj me argumentet, por me tendencat të cilat në pjesën më të madhe të rasteve nuk lidhen me punën për cilën flitet. Jo, them drejtën, unë jam tepër i pandishëm në rastet e tilla, me që unë universalisht e mendoj që diskursi im është biografia ime dhe diskursi tjetër është biografia e tij dhe jo imja. Meq po flasim për një njeri që ka një kulturë të veçantë të leximit, mënyrës si ka diskursin në të shkruar, në të ligjeruar e tjera, megjithatë njerëzit të cilët e dinë se çfarë është gjuha e tjetrit, siç jeni ju, nuk i pengon, por ata të cilët e përjetojnë në radhë këtë diskurs ad hominem, shpeshherë dalin nga vetja. Nuk e di çfarë them, do duhet të kuptoj kështu si e shpjegoj unë spaku, unë s'kam shpjegim tjetër. A ju duket ndonjëherë që gjuha në disa portale është këtë mercenare? Po nuk e di nëse mercenare, unë mund të them që në komunikimin ton publik në një pjesë të mirë të rasteve ka marrje të detyrës ndonjëherë edhe kur detyras sjepet, kjo ka të bëj me tendenca besoj të natyrave të ndryshme, po që në fund lidhen me tendenca ta quajmë një karakteri social, që nuk do të thotë vetëm politika është e vrejtshme, kohën e fundit edhe pak më theksuar, por unë mendoj që një tip i tillë i komunikimit nuk mund të jetë i dobishëm. Mirë, kjo ishte intervista e sotme, zoti Shala, një pyetje të fundit krejt. A mendoni që mandati 4 vjetësh do ta zë qeverinë e Lidhjes Demokratike me Partinë Demokratike? Dhe a mund të ketë ndonjë bevasi që edhe ju, edhe partnerët e koalicionit të jeni befasuar dhe të shkonin në zgjedhje të parakoshme? Tani unë nuk mund të parasha situatat politike, unë mund të them që ne kemi një marrëveshje politike dhe që ne duhet të punojmë shumë, sepse për atë punë dhe jemi aty, dhe që ne duhet të shërbejmë shumë, sepse këtë kuptim e ka qeveria. Unë besoj që nëse ne do të funksionojmë si një qeveri që punon mbi bazën e programit, cilin e kemi miratuar bashkarisht qeverinë e Republikës së Kosovës, do të duhet që të kishim një numër rezultatësh të ndihshme dhe të cilat janë të tepër domosdoshme. Po shpresoj që të keni ato të arritura çfarë i premtuat, i keni premtuar dhe i premtuar atë sante, e sidomos në dikasterin tuaj, dhe besoj që
qytetarët e Kosovës do t'i bënin gëzueshëm spaku me hallat sportive dhe stadionet ku do të luajmë ndërkombëtarisht. Kjo ishte intervista e sotme. Faleminderit që ishit për herë të parë duke qenë zëvendës kryeministër në studion e Zonës B. Faleminderit.